Presidenti Joe Biden dha një mesazh të ngutshëm për diplomatët dhe punonjësit e Departamentit të Shtetit në të gjithë botën. America is back. Amerika është kthyer, diplomacia është kthyer. Ju jeni qendra e gjithçkaje që kam dërmend të bëj, tha ai. Zoti Biden tha se në ndryshim nga politika e ish presidentit Donald Trump, ishte dorë nga mbështetja për ndërhyrjen ushtarake të udhëhequr nga sauditët në luftën civile të Yemenit. Kjo luftë duhet të marr fund. Dhe për të nënvizuar angazhimin ton, ne po i japim fund gjithë mbështetjes amerikane për operacionet sulmuese në luftën në Yemen, përfshir shitjet e armëve për këtë qëllim, tha presidenti. Zoti Biden po krijon postin e një emisari amerikan për Yemenin dhe ka emëruar në këtë detyr diplomatin e karrierës Tim Lenderking. Një ekspert tha se kjo shënon një ndryshim të rëndësishëm. Mendoj se duke patur një diplomat amerikan atje, kjo dërgon një sinjal të fuqishëm se Shtetet e Bashkuara janë vërtet të përkushtuara për zgjidhjen e konflikteve. Zoti Biden dha një njoftim tjetër me rëndësi për pranimin e refugjatëve nga konfliktet vdekjeprurëse, si ai në Yemen. I'm an order. Jam duke miratuar një urdhër ekzekutiv për të filluar punën e vështirë të ri të rritje së programit ton të pranimit të refugjatve për të përgjigjur nevojës globale që është rritur si kur më parë, tha i. Presidenti Biden dënoj grushtin e shtetit në Myanmar dhe i bëri thirje u të dorzoj për shtetin të liroj u dhejësit civil dhe të rivendos shërbimin e internetit. A i njoftoj gjithashtu një rishikim të forcave Amerikanë në gjithë botën dhe pezulloj të reqen e trupave nga Gjermania të planifikuar nga ishë presidenti Trump. Ky vendim, thot analisti Katulis, u jep garanci Gjermanis dhe aleatve të tjerë të ngushta Amerikës në Evropë. Is... Ajo që arrijet me këtë lëvizje është një loj këthimi i politikës si ashme Amerikanët të këtë normat, ku shtetet e bashkura bashkunojnë ngusht me aleatët, sidomos me aleatët demokratikë. Zoti Biden u tha punojësve të departamentit të shtetit se a i vlerëson ekspertizën e tyre dhe kur nuk do t'i vërë ata në shënjesër apo do t'politizoj punën e tyre.